Në prag të hapjes së sezonit turistik shtohet një linjë direkte fluturimi, ajo Tiranis që është një mundësi jo vetëm për qytetarët e huaj që do të vizitojnë vendin ton, por edhe për bizneset vendase e të huaja për promovimin e Tiranës. Ne kemi parë se si në këto muaj të këtij tranzicioni, në duart investitorëve shqiptar, aeroporti ka ulur tarifat, i ka ulur ato barrierat që e bënin shumë të vështirë për kompanitë low cost që të vinin, edhe sot po përjetojmë një bum të vërtetë, edhe për gjithë ju që jeni dëshmitar këtu sot, e shikoni se si ekskavatorët po punojnë anën tjetër për të zgjeruar terminalin edhe me 6 gate, pra edhe me 6 porta të tjera që do të kthehen në porta ajrore për të dhënë më shumë mundësi lidhje Tiranës, sidomos të djemve dhe vajzave të rinj të kryeqytetit ton. Kryebashkiaku shpreu bindjen se shtimi i linjave direkte të fluturimit do të ndihmojë edhe në ndryshimin e perceptimit të imazhit për vendin ton. Ta hapim qytetin ndaj gjithë atyre që vizitojnë dhe pasi kanë vizituar Tiranën, kthehen dhe kur bëjnë check-inin për t'u larguar nga Tirana me ide të transformuara. Kjo përpjekje për të shtuar këto fluturime, sidomos tre fluturimet e reja, Paris, Nice dhe Lyon, janë një mundësi për ndryshuar këto 10 cm, jo vetëm për ne, po për dhe ata që vinë nga bota frankofone për të parë se Tirana ka ndryshuar, Tirana është sot europiane. Transformimi me ritme të shpejta i sheshit Skënderbej, pazarit të ri, kalasë të Tiranës, bulevardit të ri dhe përmirësimi infrastrukturës edhe në fshatra, ka bërë që mira turist jo vetëm nga Evropa të vendosin në hartën e tyre të udhëtimeve, kryeqytetin shqiptar.